Dhjetëra automjete me emigrant nga vende ndryshme të Europës mbërritën në Shkodër për të nisur drejt Tiranës për protestën kombëtare që të organizohet pas ditën e kësaj të shtunë. Me flamuj kuqëzi dhe veshje tradicionale, emigrantët treguan se kërkesat janë për dorëheqje të qeverisë, qeveri teknike dhe zgjedhje parakoshme. Nga Ministri i Gjermanisë jemi sot këtu për t'i dhënë mbështetje gjithë atyre të rive që sot që gjatë këtyre 20 ditëve ndodhin në Tiranë dhe për t'i dhënë një mesazh qartë qeverisë që ka ardhur momenti për t'i dhënë Shqipërisë atë që meriton, për t'i dhënë Shqipërisë një parlament të zgjedhur nga populli dhe jo nga kryetarët e partisë. Jemi këtu për t'ju bashkuar dhe nuk do të ndalojmë deri në dorëheqjen e Edi Ramës. Qeveri teknike dhe zgjedhje të parakoshme. Ne vim nga Italia, nga Anglia, nga Gjermania, nga Belgjika, nga gjitha ne. Po shqiptarët këtu ku janë? Ku janë administrata? Ku janë populli thjesht? Se s'bashkohen me ne po bëjmë dura huga. Gjithë duhet të kemi bashkë. Jemi gjithë shqiptarë për një flamur. Neve jemi qenë gjithmonë prezent në çdo protest. Ne kemi qenë ata të protestës janarit, dhjetorit në minus 10 gradë, 12 gradë, gjithmonë që atë u flet, gjithmonë që nevoja flet, diaspora është këtu. Do të ka qenë, do të jetë pse larg fizikisht, me zemër, me mendje, me shpirt, kemi qenë, do të jemi dhe do të vazhdojmë që të jemi. Kjo qeveri duhet të largohet, ky sistem pas 36 vite duhet të hapë rrugë, duhet të bëjë të mundur që rinia të marrë drejtimin. Ajo klasë politike duhet një orë më parë i hapi rrugë rinisë, sepse veç e ka përzën, e ka bërë të pamundur që kjo rini, ky vend të eci përpara. E kanë bllokuar me mekanizmat e tyre edhe është e pamundur që neve të vazhdojmë edhe të emigrojmë dhe në ditën sotme. Kemi lançuar këtë protest nga Britania, aty ku është tempulli i demokracisë, ku ka një traditë shekullore. Kjo është java 3 sot që protestojmë në Londër para ambasadës shqiptare dhe vim me një qëllim me organizu diasporën dhe për të larguar nga pushteti parin e cila e ka marrë pengat dhe unë. Ka 36 vite që na qeverisin në mënyrë jetë drejtë. I kanë largu, e kanë shpopullu Shqipërinë. Kemi ardhur me bashku zonin me qendrështarët, me i largu nga pushteti ato që po largojnë shqiptarët, që ka 36 vite që largojnë e që vazhdojnë të largojnë shqiptarët. Kërkojmë ndërheqjen e qeverisë pa kushte. Kërkojmë që të mandatohet një qeveri teknike e cila ta udhëheqin atë dheun për 12 muaj derisa të realizohen krejt proceset demokratike. Ato çfarë i kemi lënë mes në vitin 1991 duhet të realizojmë në 2026. Me pas emigrantët me automjetet e tyre ju drejtuan qendrës së qytetit të Shkodrës. Në protestin që të organizohet këtë shtunë në Tiranë, pritet një pjesëmarrje tepër e lartë e qytetarëve dhe emigrantëve.